Gramsci shpallet fitues i titullit kampion në kategorinë e dytë në futboll, duke merituar trofeun më të rëndësishëm në këtë ligë, pasi ka mundur Korabin me shifrat e thella 3-1. Një sukses i tillë erdhi pasi dy ekipet, Korabi i Peshkopisë në grupin A dhe Gramsci në grupin B, kishin siguruar daljen në kategorinë e parë, që për Dibranët ishte më shumë se një arritje, një histori e re e bërë nga e para pas shumë dekadash. Në stadiumin kombëtar që Malstafa në Tiranë, ekipet zbritën me të njëjtin qëllim, por që natyrisht njëri do t'i buzëqeshte kupa. Gramsciotët, e drejtuar nga trajneri Metani, kontrolluan më shpejt lojën, madje arritën të gjejnë në rrugën e rjetës me anë të Ledio Kocit, kapitenit të Gramsciotëve në minutën e 17. Ky gol t'u lati futbollistët Dibran, që e patën të vështirë të dalin në lojën e tyre më të mirë në pjesën e parë, duke humbur edhe raste. Madje në minutën e 27, ata godasin shtyllën me anë të Brahasanit. Por pjesa e dytë ka nisur mjaft mirë për skuadrën e trajnerit Laçi, që ka rrezikuar jo pak, por 3 herë duke përplasur dy shtylla. Në minutën e 60, një top i goditur nga Melani përplaset tek një mbrojtës dhe përfundon në travers. Sërish një minutë më pas, është Oli Merdini që bën një kryeveper me Rofeshat në minutën e 61, ndërsa është i pafat, sepse topi godet shtyllën dhe nuk përfundon në rjet. Ndërsa Dibranët ndihen të pafat, Gramsciotët e kishin fatin me vete. Në minutën e 70, pas sekundësulmit të shpejt, Fuqia godet nga larg dhe dyfishon shifrat në 2-0. Tashmë, duket se Gramsci e ka prekur trofeun, por i duhet edhe një tjetër aksion nga të rallët, por të suksesshmit të shënon të golin e sigurisë. Kur kronometri shënon minutën e 77, Goga pas një kundësulmi tipik, mbyll diçka dhe shënon golin e tretë. Dy minutat e shtesës kishin rezervuar një gol nderi për Korabin. Pas një 11 metrëshi të goditur nga Melani, topi kthehet nga portieri i talentuar Saraçi dhe aty gjendet Lamaj që dërgon topin sakt në rjet. Kaç mjafton dhe Gramsci e bën fest në Çimal Stafa, duke merituar një titull të munguar, ndërsa Korabi i gëzohet kësaj here vetëm ngjitjes dhe jo kupës. Gramsci pa koka që është në kategorinë e dytë. 2 vjet kemi qenë në kategorinë e Për këto 4 vjetë që më kam qenë presidenti Gramsci, 2 vjetë kemi qenë kategorinë e parë dhe 2 vjetë kategorinë e dytë. Por rikthimi në kategorinë e parë është shumë cilësor, do të thosha, që janë 23 ndeshje pas një humbje. Janë vetëm 4 barazime dhe gjitha tjerat janë fitore bashkë me këtë të sotme. Kemi punuar me seriozitet kaq ditë duke menduar për finalin pasi e kishim siguruar ngjitjen në kategorinë e parë. Ne kemi mendu vetëm për këtë ndeshje. Besoj se ja vleti sakrifica, ja vletën gjitha. Një finale që të rëgoj vlerën e dy skuadrave, Gramsci dhe Korabit, që pavarësisht fitusit që është Gramsci, arrin të dyja në kategorinë e parë. Edhe kam bërë edicion të dy kështu prepotent. Gramsci s'ka humbë si neshe, edhe Korabi humbi neshe në fund. Vetëm në fund lishoj me Erzenin edhe tani në finale. Që ishin dy skuadra denje për një finale. Unë vazhdoj të them që kjo neshe është simbolike, po kushdo do me fitu kumë, sidomos Ilmetani e që do me fitu. Edhe 3-1. Po, po. Por ajo që më bën përshtypje, do më thëmë, përveç ato që kemi thëmë për Korabi, që është një ekip që ka një tifozëri që mu më ka manit, një ambient i mirë futbolistik brënda, do më thënë brënda gjithë parametrave sportiv, edukat, gjitha këto që të bëjnë, do më thënë entuziasja, do më thënë është ekip që e mirë pret, do më të vinë një kategori më larë. Po edhe Gramsci unë kam pa, do më thënë, profesore mund të më korektoj, se nuk kam shumë i sajnë, po nga që jam marrë me këto kategorit e ullëta, për ko, kam një ndërthurje futbolistës, do më thënë që mund ka bëhë për shtypja. Unë për shumë pash akoma Ledio Kocin edhe Andin, që ishin të dy për shumë në fush, ose Fuqia që bërë. Edhe këta që janë më tri, për shumë një që kam qef të them, do më thënë, kërë që atë pinarën, do qunë, me që kemi qunin tonë, edhe me që presorim tha që ka bëjë kamenat shumë mirë, mu më bëhet shumë qefi, do më thënë, që edhe këta trinë që vinë nga ekipet tjera, do më thënë, qëfë dhe ekipet kryqitetit, nga ekipet zinxhirit kryqitetit, promovojnë me ekipet tjera, janë, ndikojnë të skuadra që të vinë më lartë, do më thënë, bëhen futbolist që kam perspektivë. Qartë. Një ndërthurje me tani që ju kanë nxjerrë fitues, ju ka premiuar, jeni kampion të kategorisë dytë. Normalisht për të folur pak minuta në këtë studio, e cilën e vlerësoj në thritjen e kësaj, është pak se të fillosh nga ndërtimi i kësaj skuadre, siç e ndërtoi presidenti dhe kryetari i bashkisë, Dritambici, që ka me idër më të madhe, pasi është një njeri i pasionuar mas futbollit. Ne bëmë atë që Gramsci nështë normalisht nuk e kishe bërë asë njerë dhe me përkushtimin që kishim neve, që është nga dita e parë organizimi, si skuadrë e re,
që ne jemi gjithë profesionista dhe edhim dhe kryosh një skuadrë nga e para, edhe me ndërsh dash nga dorit parë, edhe pas një umbe shumë punë e losme, por e frytshme. Kështu që elementi ri me elementin e vjetër bën atë rezultat që neve e kërkonim gjatë çdo lloj ndeshje. Me gjitha të, nuk është problemi i kësaj ndeshje finale, unë mendoj se në ecurinë e kësaj skuadre ka të bëjë në radhë parë me këto djemë të shkëlqyshëm që u grumbullun. Nuk rrit dot pa i përmend siç është Saraçi, një portier i perspektivës në kampionatin shqiptar. Ai portier që i shkaktoi ai shumë mërzi. E dyta, mund të them për mbrojtjet mrekullueshme, siç ishin gjithë katër, Mata, Pinari, Selima që është edhe elitar me të vërtet me cilësi shumë të mira, edhe Hima, kur edhe mezi fuzës si se do t'i përmend se do të është edhe pak fitues jo, normalisht. Me kaq emra të spikatur, a do keni nevojë për merkato? Pikërisht ato do të them, edhe duke qenë te Baholli që është lojtar i Tiranës. Edhe Andi Koçi që është një lojtar që i themin e Pirlo i vogël se dita ndërtoi luan në mënyrën më të mirë të mundshme me një gjok të mrekullueshëm në kakraun në qofse e pa dhe golin e tret, edhe me atë gogën, ka një mesfurt të mrekullueshme. Ashtu si që është dhe gazi me Ledio Koçin, të cilët e përbën këtë bosht, duke rritë dhe me lojtarët rezervë si Levendi, Leshi, Papleka, Papërmend, Muallari, kanë lojtarë të cilësis shumë të mirë, të cilët nuk na bën shumë me bërë shumë për forcime. Kështu që në këtë aspekt... Kështu që doruani bazën baza është, ekipit baza atua është. Sepse, se në përmjet Dritan Bicit, si është kryetar bashkije, dhe normalisht nuk është, por do tjetë kryetar e bashkis, që është normalisht një zonjë, që është dhejo shumë e përkushtume bashkëpunimi me disë Dritan Bicit, president dhe kryetar e bashkis, që do vi, them që do tjenë një super, dhe më dhëmë prapë ekip që do tjetë më shtetje. Por them, bashkia me donatorët, ne na përbën një problem shumë pozitiv. Pretendimet e Gramshit për sezonin e ardhshëm, ku do të fokusohen? Unë e kam thënë dashti, ne umsum, do konsolidoni qëndrimin, do tentoni... Ne umsum duke fitu. Edhe duke mësu duke fitu, edhe në humbin e parë, normalisht stepes, si ka mundësi që humbim, për kategori e parë ndryshon. Por duke parë dhe atë grup që e thash më parë, Jugu që është një grup Superliga, sidomos këtë vit, është bërë Superliga e dytë, qofse do të dish të mëndonë ato skuadra. Them që ne do t'imi shumë fort dhe se kemi strukturën, e kena ngritë. Kështu që baza është 3-4 lojtarë. Kështu që në këtë aspekt unë nuk rri dot të them dhe këtë, nuk rri dot pa përmendur dhe stafin, si shefin e klubit, ashtu dhe mjekun, edhe gjithë strukturën mbrapa që punun për këtë skuadër, edhe falenderoj gjithë edhe popullin që na ka prit në mënyrën më të mirë të mundshme. Kështu që çfarë them, edhe një herë falenderoj, po them edhe një herë ekipin tim që janë djemë të mrekullueshëm. Po. Dritan Bicin që është njëri i mrekullueshëm për atë që ka bërë për futbollin e Gramshit. Kështu që besoj edhe Gramshi do ketë një kryetar të tretë fort që të mbështesë futbollin. Nuk jeni mësuar me humbjen, thatë ju, dhe kur humbet ekipi stepet, ndoshta ka ndodhur kjo mziu që pas humbjes me Erzenin ju pasoi edhe kjo me Gramshin finale. Jo, ç'është e vërteta, ne realizuam një kampionat shumë super, që u shpallëm kampion që në Mel Petrolin, që do të thotë dy ndeshje para mbarimit të kampionatit. Dhe në shijak që është e vërteta, në shkuam dhe më thonë që të bëjmë një ndeshje miqësore, më të shumë tërë, sepse kishim dhe ndeshje finale që e vlerësuam Gramshin. Dhe ajo dhe më thonë nuk është se shkuam për të humur, por pranohet dhe humja se. Ok, sigurisht për ju nuk ishte në një rëndësi të veçantë përveç asaj të morale, kjo finale. Me Erzenin. Por para një detyrë e rëndësishme, sepse keni infrastrukturën dhe merkaton për të bërë, në mënyrë që të mos jeni kalimtar në kategorinë e parë, apo jo? Normalisht, kemi shumë punë për të bërë, dhe shpresat i kemi, do më thonë, nga bashkia që të ndërhyjë, dhe po thuj se është dhënë një fond i miratuar në Këshillin Bashkiak, prej 200 milion lekë. 200 milion lekë. Që të bëhet rrëthimi i dytë. Rrëthimi i dytë i stadiumit. Po, shkallët edhe tribuna. Besoj që për pak ditë do hidhet në tender. Në bazë të rregullores të standarde për të qenë në kategorinë e parë. Patjetër. Kemi shumë punë, domethënë, edhe për ekipin, sepse kategoria që ngjitem do cilësi, do
më shumë forcë. Sigurisht, kjo finale me ekipin e Gramshit ishte edhe një test për të bërë vlerësimet mbi atë çfarë do të bëni në mercato. Unë se vlerësoj një ndeshje, do më thonë, për të bërë shumë ndërhyrje, sepse një ndeshje do shtonë shumë shpet. Por ne kishim një kampionat të gjatë. Falenderoj Zotin Keshi që ishte drejtues i ekipit të Erzeni, që ne na mbajti në trysni gjithë kohën. Shqyë kemi qenë ne, se do fletë në gjumë pasta jo. Ne nuk fletë në gjumë pas një minutë. 4 javë, 5 javë para. Që që merit në ngjitjen e Koradit, pa diskutim. Edhe ju të Erzeni. Pa diskutim. Jo kot naftodhik e darga që boni gjithë Koradit.